Jena në Grashanic, e dhe qërë sa flamurat e shkijeve knej, ku jenë këta shqiptarë që tëjë vetë shqiptarë që si hekon më rabur. Unë e erdha, pe Gjermonijet dhe të me hype edhe me shdrype edhe me hje këta më të flamurash. Nalma, dikun ku të bojsh? Nalma, që të dikun? Nalma, nalma. A ki shkollë më veti? Jo. S'ki shkolla? Ja, pa shkollë s'me mi hype, pa shkollë s'moj. Graj, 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 se pa shkollë s'bën. Graj, graj, pa shkollë nuk bën, po qëta që jenë me shkollë, edhe e rejnë veti patriota, le t'vinë edhe le t'i hikun flamurat. Le t'vinë edhe le t'i hikun flamurat. Se pa shkollë në s'moj, edhe pas ka shumë, hëpë shkollë, shdrypë, shkollë, hëpë shkollë, shdrypë, shkollë, hëpë shdrypë, hëpë shdrypë. Ka që një farë punë është, nuk është ai kore ke farë punë, ja. Kosova, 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 Kosova. Kosova jam si, frak, kriminerat e nos, shkijeve. Studna, ne, ja.